është dënuar me 1000 euro gjob gazetari italian Roberto Saviano, pasi u kallëzua përfyerje nga kryeministrja Giorgia Meloni. Incidenti ndodhi gjatë një interviste televizive që Saviano dha në dhjetor të 2020-s. Në atë intervistë ai kritikoi Melonin dhe kreun e krau të djathtë Matteo Salvini për komentet e tyre në lidhje me anijet e OFV-ve që shpëtonin migrantë në det. Mes të tjerash ai përdorë fjalë fyese si bastardë ndaj Melonit, ndërsa sulmoi përqasjen e saj ndaj migracionit. Gjatkohës në opozitë Meloni ishte shprehur se anijet që transportonin migrantë të shpëtuar në det duhet të fundoseshin. Ndërkaq gjykatësit e çështjes vendosën që Saviano ta paguante gjobën nëse do të përsëriste veprën, por megjithatë vendimi u cilësua si një mesazh rënqethës ndaj lirisë së shtypit. Duke folur për gazetarët jashtë gjykatës, Saviano tha se qeveria e Melonit ishte përpjekur ta frikësonte, pasi doli kundër gënjeshtrave të tyre për migrantët. Avokati Melonit ndërkohë pretendoi se fjalët e gazetarit ishin fyerje dhe jo kritik.